takimi I djeshëm ne konsideroj që vetëm ai ka shpërfaqur edhe një herë nevojën për komunikim mas zgjedhjeve politik, po mendoj se po ashtu e ka shpërfaqur edhe një hipokrizi. Domethënë ka subjekte politike të cilët na kanë linçuar dhe zotin Limaj për prononcimet edhe nevojën që e diskutoj para 3 muajsh për këtë tavolinë, domethënë bisedimet. Mi po dje u pa që u përgjigjen ftesën të njëjtë, ju përgjigjen ftesës. Të besojmë që ka me provu diçka tjetër, sepse ka qenë vetëm takimi I parë, pra të herë të parë jam mbledhur herë të bisedu për ndërçim politik që u kriju mas ndryshimit të procedurave të votimit në Kuvend. Pra ne kemi pas një votim për kandidatën me të drejtë që e ka propozuar subjekti I parë politik, mirëpo në mungesë të shumicës parlamentare nuk është kërkuar një konsenzus. Pra në moment kur partia e parë politike nuk e ka shumicën, atëherë vjen në pyetje konsenzusi. Konsideroj që për këtë arsye duhet të pas na si deputet shumë kujdes se kush sjellën situata edhe kur jemi në opozitë edhe në pozitë. Sepse vjen një moment kur nevojiten votat jo vetëm subjektit ka politik, mirëpo ka pozicione të cilat nevojiten me pas kompromise edhe nga subjekte të tjera politike. Konsideroni që bashkëria kushtetuese ata që marrin disa pjesë në votim të fshehtë që si janë që përmendën se do të vazhdojnë aty kandidatë të përkatësisht në votimin e komisionit. Unë konsideroj që nëse duhet me dalë në një votim të fshehtë, duhet me marrë vendim seanca, pra shumica e deputetëve në seancë kanë të drejtë me ndryshu mënyrën e votimit. Mirë po në një proces kur fillon votimi edhe nuk ka pas paracaktuar gjatë mbledhjes konstitutive, kur është dashur në prill me ndodh kjo, atëherë është edhe çkeli kushtetuese, sepse askush s'ka të drejtë me ndryshu mënyrat e votimit kur fillon procesi votimi brenda seancës. Unë nuk e di se çush parti politike ka me marrë një vendim, mirë po edhe një herë pra shfaqet nevoja që të ketë marrëveshje politike të krijohet shumica parlamentare. Në momentin kur kjo shumicë ka më kriju, atëherë na nuk e di për mendoj që brenda 2-3 ore mundet të zgjidhet edhe çështja e kryevendarit edhe çështja e qeverisë. Edhe për këto kemi thirrë. Unë mendoj që ndoshta në një moment edhe duhet më shpërfaqet edhe nevoja që presidenti me vepru, mirë po unë besoj që është në dorën e subjekteve të mëdha politike. Pra, nisma e ka shkuar qysh para 3 muajve nevojën edhe gatishmërinë që duhet me ndihmu vendin në këtë ndërsh politik.